Shtetet kyçe të Bashkimit Evropian po kërkojnë progres të prekshëm nga Kosova për sa i përket themelimit të asociacionit komunave me shumicë serbe në këmbim të përkrajes për antarësim në Këshillin e Evropës. Lidhur me këtë çështje në mënyrë aktive është marrë edhe Gerald Knaus nga ESI, Iniciativa Europiane për Stabilitet. Në një diskutim në platformën sociale X, Knaus ka thënë se drafti i propozuar në majin e vitit 2023 nga ekipi menaxhues që drejtoi atë kohë nga Daniela Vujicic është në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës, bazuar në gjykimin e vitit 2015. Prandaj sipas tij, dërgimi i këtij drafti në kushtetuese do të ishte humbje kohe. Sipas tij, ajo çfarë duhet urgjentisht është që propozimet të vinë nga komunat me shumicë serbe. Ata e kanë të drejtën e tyre kushtetuese për një gjë të tillë, ka shkruar Knaus më 30 prill, duke sqaruar se vetëm pas kësaj secili propozim mund të vlerësohet nga gjykata kushtetuese, edhe pse ajo ndoshta mund të jetë poshtë si të papranueshme. Knaus gjithashtu ka thënë se bllokimi i antarësimit Kosovës në Këshillin e Evropës nuk sjell asnjë përfitim për minoritetet. Ndërkohë kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka njoftuar se është takuar me nënkryetarët e tre komunave veriore, me të cilët ka diskutuar për nevojat rreth shërbimeve komunale që mund të ushtrojnë të bashkërenduara në kuptim të lirisë së asociimit komunave me shumicë serbe. Kujtojmë se vetëm pak ditë më parë presidenti serb Aleksandar Vučić theksoi se është interesant që iniciativa europiane për stabilitet e drejtuar nga Gerald Knaus tani po shërben për të krijuar një perë detymi rreth të vërtetës se çfarë po ndodh dhe pse Prishtina nuk mund të formojë asociacionin. Knaus thot se komunat serbe nuk ekzistojnë, por në fakt ato ekzistojnë, ka dhe në jug të Ibrit, sepse nuk ka serb vetëm në veri. Kështu janë ata që e kanë pranuar rezultatin zgjedhor në veri me pjesëmarrje prej 3%. Sipas tyre ky është kulmi i demokracisë. Më mirë të thonë atë që mendojnë, se nuk e lën Kosovën të formojë asociacionin, se Kosova duhet të shpërblehet, kurse serbët duhet të dënohen, potencoi Vučić. Ne do të vazhdojmë të luftojmë pavarësisht se gjërat janë në buzë të greminës, sepse për të pranuar në Këshillin e Europës duhet një shumicë prej 31 votash pro nga shtetet, dhe për momentin Kosova ka diku mes 29 dhe 33 votash, deklaroi presidenti serb.